vetë veshulla. Kë po e bën, më falni, ky është debati. Po e bën më të egër apo po e bën më të butë? Këtë që po e jep tavolinë. Çfarë është era kjo? Prandaj duhet opozita. Të se din pra, kurse di as opozita që i ka shtrirë. Kodi penal është në agjendë të votohet gjë gjatë marrjes së këtij. Ka dalë nga agjenda për momentin, nga diskutimi publik, ka dalë nga agjenda. Pse ka dalë? Patë një kundërshtim, unë kam marrë pjesë si dekan në diskutim atje. Po, ku është thelbi, loja, si është loja? Thelbi është që normalisht, po të bëhet kjo, kjo i ve ka pakur reformës praktikisht për pjesën penale. Pa, i ku mbaroj. Dhe sigurisht, aty ka diskutime për kodin e procedurës penale, etjerë, etjerë, sepse sistemi ja, realisht ka dal nga shinat. Pra, ne themi për barazin, proces, etjerë, etjerë, s'ka as i loj barazie. E gjitha është krejt kot. Edhe një pyetje kam unë. Avokati është avokot në këta, proces. Këta komisionet që monitorojnë Shqipërinë, Bashkimit Evropian, janë dakord me kodin? Jo, nuk janë asgjë, por unë mund të them. Se si është euro ata? Se Shqipëria gjasme sikur po po mundohet që t'i afrohet Bashkimit Evropian në këtë kod apo jo? Që po vajapi si informacion, është punuar 15 ditë në Pogradec. Nga magistratura, kjo që bëri këtë konkursin e famshëm tani këtë të lezetshmën e fundit, me ca të tjerë që kanë mbledhur nja dy gjyqtar, tre prokuror, ky është kodi baza. Kodi i shtuar për drafti, ka shtuar mirë dhe shto ujë rrugës me njerëz që nuk e dim pse janë angazhuar, se s'kan asnjë kontribut shkencor që të thuash që po na japin mend. Me iniciativën e kujt po bëhet? Ora po, shumë e rëndësishme. Shiko, kodi ka ardhur koha që të bëhet i ri. Këtu duhet pranojmë. Por ama, në qofë se Norvegjisi është dash 30 vjetë për të bërë kodin e procedurës civile, nuk më të bëjmë ne kodin penal për 6 muaj, si s'duhën këta. Sepse 20.000 faqe ka patur diskutime nën për nën në Norvegji, vetëm të komisionë dodi pas 20 vjetë të Shqipëri. E rëndësishme është që opozita s'di gjë deri tani. Shiko, opozita është ato buspura dhe s'ka faj, se Çani, Çani ndërtoj një fabul letrareske interesante, sepse është i Zotit a bej këtë dhe e bën mirë. Ti rofshi marrë televizion kështu si ishte letrareske fare. Jo, jo, është për të admiruar kjo, do të them aftësia kompozuese e skenarit. Dhe skenari ka tre elementë, ka qeverinë, opozitën dhe shoqërinë. Pse mo? Dhe automatikisht ju e vendosni opozitën në pozita inferiore në analizën që bëni. Jo, jo, fare, fare, më ke keq kuptuar. Dhe por duhet kujtoj një gjë. Jo, mirë, ju vetë thatë që s'keni informacion. Jo, jo, unë thashë, sepse as s'keni ju, s'kemi as ne, se është një hartim patetik. Unë thashë thjesht të luani si ai mort i gjek marka. Unë propozova atë, pse s'luani si ai? Mirë, ju jeni aktor, ne si jemi aktor. Bëni një dofro. Këtë po them. Jo, jo, ne ta shohim. Po kjo lloj pokeri është gjek marka. Deri në momentin që tani nuk ka një propozim konkret, nuk di gjë çfarë është. Po po them, jemi në poker. Një zhurmë, është një zhurmënaj. Jeni në poker, të gjithë po bllofojnë. Unë po them, pse opozita nuk bllofon valla? Unë, yeah. Parimisht. A i do të kam tre asa, thuaj dhe ti kam tre dera, më burë. Këtë janë duke të thëmë, përdo dhe njerë. Personalisht, si agron, por në fund, unë i bindën vullnetit, leta që imë partis, kur me rëdhje vendim, jam që mos lijet asë një herë asë një hapsirë bosh. Këtë shkohet dhe të flitet dhe debatohet, këtë komunikosh me publikun duke qenë nga brenda. Parimi im personal. Dhe sa më shpejt, jo duke bërë në gjata. Në konkret, nuk ka realisht ka një qarsi, është një ftesë fluide për një gjë që ne nuk e dim, e imaginojmë, bëjmë analiza, hipoteza, por nuk e dim thelbin e gjësë. Po jemi gati, ku të vi lodra ta shohim. Serioz, është diabolike, mund të jetë një lodër që opozita ka arsye do ta refuzoj ose do të hyj brenda saj dhe të vërtitet ne ta shohim se si do vi.